Unë kam vendosur që të rrisë ako këtu në Itali, jo se për para ti se më se këshu, po se unë s'kam përgjë fundja, po nga që më është lutur një miku imi ngusht, në Travit Geta, hajde Lali, hajde se da kalosh mirë këte edhe, do rria 2-3 dit ose a 4-5 dit edhe, pasa do këse e më pram Tiran. Ullu këtu, Lali, ullu këtu. Thank you. Unë sem që 99% e kena azilin të mërmë. Kam folën me ata. Faleminderit që keni ardhur që gjithve sot të shpërndajmë azilet politike për gjithë ata që janë kërcënuar se do varen ditët e pemët që kanë mbyllë vet. Pa un ko, thrasin aplikantin e parë, nuk ka prit kush. A këtu Lali po. Erion Veliaj. Abbiamo vendosur che primo asilo politico è per te. Congratulazione. Faleminderit. Atyre, është një kënaqësi e madhe për mua që të përfitoj azilin kaq shpejt në kohë rekord dhe ju falenderoj nga zemra. Që të gjithëve, po sidomos ty, Xhaxhi. Ta punosh gëzuar azilin për Lali edhe me mend në kokë këtë nga italiore, mos ashtu? Faleminderit. Ta gëzosh, Nikçe. Thank you. Meriton. Urime, urime. Faleminderit.